Përshëndetje miq të televizionit Syri. Studion Melditën sot e kemi spostuar në një ambient tjetër, më konkretisht në hapësirat e kuvendit franciskan në Gjakov, sepse Krishtlindjen janë afër dhe do të kuptojmë më shumë se cilat janë bërë përgatitjet për festën e Krishtlindjes në Famullin, e cila është në kishën e Shën Palit dhe Shën Pietrit në Gjakov. Gjithashtu ju uroj që të na ndiqni bisedën me mysafirin e kësaj studio të improvizuar gjithsesi, Aleksandër Tanushi, i cili vepron në këtë kishë. Ju ftoj të na ndiqni. Zoti Tanushi, faleminderit që na pritet këtu në këtë ambient kaq festive dhe kaq të ngrohtë, edhe ashtu siç e that edhe në fillim të takimit ton që kjo është shtëpi e Zotit dhe është shtëpi ku të gjithë gjejnë atë, mund të themi, emocionin e tyre, prehjen e tyre shpirtërore dhe gjëra të bukura. Faleminderit, urime Krishtlindje. Faleminderit edhe për ju që keni ardhur që në këtë ditë së bashku të bisedojmë, të flasim, bajmë urimet për Krishtlindjes, për njëri tjetrit, por sigurisht edhe për gjithë besimtarët dhe gjithë shikuesit e televizionit tuaj. Sa flasim për Krishtlindjet, sikur janë ato simbole të bukura, të cilat i zbukurojnë ambientet edhe e krijojnë tek secili individ një farë ndjenje kënaqësie, diçka e bukur, diçka festive. Sa kisha këtu në Gjakov është përpjek me i bo përgatitjet, sepse është që kur do të mbahet edhe mesha e madhe dhe gjithçka tash duhet të jetë finalizuar. Edhe në traditën tonë si popull, kur kemi një lindje është një kënaqësi, është një gëzim i madh, por kur bëhet fjalë për lindjen e Krishtit, pra për festimin e ditëlindjes së Jezu Krishtit, atëherë sigurisht që e gëzohemi gjithë bashku, sepse kjo festë nuk është vetëm festë një familje, nuk është vetëm një festë një populli, por është festë e botës së mbarë, sepse lind Jezu Krishti, lind shelbusi i botës së mbarë. Si e definoni ju fjalën Krishtlindje? Cili është ai koncepti themelor i kësaj fjale? Po, në që se ndajmë, pra, si Krishtlindje, lindja e Krishtit, lindja e Jezu Krishtit. Pra, është mishrimi. Zoti bat njëri dhe vjen në mesin e njerëzimin e botës për shëlbimin e botës. Pra, pikrisht është ajo zanafila që nga krimi njerëzimit, pra të mkatit, Adami e të Eva, dhe Zoti nuk heqdorë për njeriut, nuk heqdorë për botës, ka dëshirë që bota të shëlbohet. Prandaj, ai premtimin që e jep, vazhdon dhe mban atë premtim që bota të shëlbohet. Pra, që në fillim të njerëzimit të këtë e kemi, por me vonë shojmë edhe të bestidhja vjetër, pra në të Isaia profet, i cili lajmëron ardhin e Mesis, lajmëron ardhin e Jezu Krishtit. Me vonë atë rekimit e shëngjën pakëzusi, që po ashtu lajmëron dhe drejtë momenti pra që edhe Krishti pra vjen në mesin e botës, mesin e njerëzimit. Dhe ne si kish, pra si kish katolike, Krishterimi përgatitet çdo vit për ardhin e kësaj feste, përgatitet për festimin e lindjes së Jezu Krishtit. Për këtë arsye kemi edhe kohën e ardhjes, e cila fillon 4 diele para Krishtlindjes, që pak a shumë i vjen gjithmonë në fillim të muajit dhjetor ose mund të ndodhë në fund të muajit nëntor. Pra kemi për 4 javë përgatitje intenzive për festimin e Krishtlindjes, pra festimin e kësaj feste. Sigurisht që përgatitja është ajo në rend parë shpirtënore, sepse ne është e vërtetë që bëjmë gjitha përgatitjet tjera, por në rend parë duhet përgatitemi shpirtërisht që të pastrojmë zemrat, të përgatisim zemrat tona, jetën tonë, familjet tona dhe në momentin e festimit pra të jemi sa më bukur, sa më mirë përgatitur. Kur thoni përgatitemi shpirtërisht, edhe këto 4 javë ose 4 diela, ti kanë rituale të caktuara ku njerëzit do të pendohen për ndonjë gabim të bërë, do të pendohen për ndonjë fjalë të thënë ose të pa thënë në momentin e duhur e kështu me radhë. Sa është i mundimshëm, sepse karakteret e njerëzve janë të ndryshëm, dikush do ta pranoj faljen dhe dikush jo. Thjesht, si funksionon kjo procedurë? Po, atëherë, faktikisht gjatë gjithë vitit, me shtart janë përgatitur për
rrëfimin e besimtarve, por në këtë kohë e Krishtlindjes është ai organizimi i kishës bashkë me meshtar tjerë, me gjithë meshtarët e dekanatit të Gjakoves, por edhe për famulli tjera, edhe për dekanatet tjera, edhe për peshëri tjera, bëhet ajo përgatitja, dhe besimtarët sigurisht pra vinë edhe në rrëfimin, tregojnë ato dobësitë e veta, mëkatet e veta, gabimet e tyre, lëshimet e tyre, dhe ne besim se Zoti nëpërmjet meshtarit pra edhe i fal mëkatet. Krishtlindja rëndom përcillet edhe me darkën e Krishtlindjes, ajo e cila du t'jetë në secilin familje më e begat se asnjëherë tjetër. Gjithashtu edhe me ritualet e disa ushqimeve të cilat rëndom janë të përvitshme. Si ka qëndruar këtë vit kisha në plotësimin e nevojave të nevojtarëve, të familjeve të cilat ndoshta për x arsye ka një gjendje më dobët ekonomike? Këtu në Gjakovë, pra, shërbejmë ne franciskanët, dhe në kuadër të familjes së Gjakoves dhe të kishës së Shtanot, e kemi edhe bukën e Shtanot. Dhe njerëzit, besimtarët, po dhe të tjerë, të cilët janë vullnetmirë, pra që nuk i përkasin besimit katolik, japin ndihmë her pas here. Qofshin ato në veshbathje, apo qofshin edhe ato ushqimore. Dhe ne, faktikisht, gjatë gjithë vitit ndihmojmë familjet. Është pra buka Shtanot apo karitasi i familjes që ndihmojmë familjet në nevojë. Por sigurisht që për festat që janë Krishtlindja dhe Pashkët, thellohemi pak më shumë në këtë aspekt. Edhe këtë vit, pra këtë Krishtlindje, jemi mundu që me ndihmën e besimtarve, të ndihmojmë ata të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë. Sigurisht që kjo duke i falendruar edhe vullnetarët, të cilët na ndihmojnë në shpërndarjen e dhuratave, ndihmave, por gjithmonë atë formën e heshtjes, pra jo formën filmike apo mediale apo kështu me radhë, por mënyrën sa më të thjeshtë, sepse edhe ata mos tani në veten. Sepse atëherë merr kuptimin e plotë ndihma, kështu mendoj. Kështu që mendojmë sa më thjesht ta bëjmë këtë ndarje, pa se ne kemi mundësi, kemi mundësi që të ndihmojmë të tjerët. Kështu që edhe këto Krishtlindje, jemi mundu të ndihmojmë atyre familjet të cilët kanë nevojë, por duhet të theksuar këtë që ka shumë besimtarë të familjisë të Gjakoves, të cilët ndihmojnë njëri tjetër pikërisht për festën e Krishtlindjes. Pra jepat pjesën e vetë, por që ka dëshimu kanë në heshtje. Mos të adin e majta që ka e pedjata. Pra është ajo dëshira. Një simbolik e bukur kjo. Është diçka shumë interesante se ne natën e Krishtlindjes një farë forme agjerojmë. Na trego si është kjo. Pra nuk përdoret mishi. Besimtarët nuk e përdorin mishin sepse jemi në pritje. Në kalendarin liturgjik apo kishtar kemi dy periudha, dy kona që quhen kona të veçanta, kona të shenjta të pendesës. Është koha e ardhjes apo adventit, që është para Krishtlindjes, dhe është koha e kreshmeve, që është para Pashkëve. Dhe në këtë periudhë, pra kërkohet që përveç se të bëhet përgatitje shpirtërore, të kemi edhe solidaritet me të tjerët. Kështu që sikurse për Pashkë që agjerojmë, të premten e madhe, të shtunën e madhe, dhe në momentin e festimit në ngjalljes së Krishtit, ashtu edhe për Krishtlindje. Natën e Krishtlindjes besimtarët nuk e përdorin mishin, agjerojnë, përdorin gjitha produktet tjera, për mishin jo, ndërsa pas meshes së mesnatës, meshes së vigjilës së Krishtlindjes apo mesnatës, përdoret pra edhe kjo pjesa tjetër e ushqimit. Ndërsa para festimit apo para natës, para meshes, ajo darka që është, sigurisht që ka të formën e vetë solemne, festive, por me ato të mira tradicionale që i kanë familjet tona në përshtëpia. Prezenca ose pjesëmarrja besimtarëve në meshën qëndrore e cila do tjetë, po thuaj se është domosdoshme, në mënyrë që se cilit knaqet në këtë meshë e cila e shënon edhe ringjalljen e Krishtit. Do doja të kërkoja këtu, duke ditur që njerëzit kanë dinamikat ndryshme, shumë prej familjarëve janë edhe jashtë vendit, apo ndryshon Krishtlindja, apo po bëhet çdo vit e njëjtë? Tash sigurisht që një pjesë e mërgjimtarve që kanë dëshirë dhe me marë pjesë, me ardhë, nështë ta
e kanë të pamundshme. Atëherë, në qofë se ata e kanë prindrit këtu, në qofë se janë në moshë, sigurisht që e kanë edhe pak vështërsinë ata me ardhë, por e gjenë mundësinë, e gjenë mundësinë. Dhe kisha ju jep mundësi faktikisht të gjithë që të marrin pjesë në meshë, sepse përveç meshës që kremtohet në mesnatë, në 12 natës, ne kemi edhe meshën e vigjilis që kremtohet në ora 6 pasdite. Sepse, faktikisht, krishtlindja... Ende pa u bo mesha kryesore. Po, faktikisht, krishtlindja fillon me vigjilje, fillon me natën e krishtlindjes, me meshën e vigjilis, që ne këtu në Gjakov e kremtoj meshën në ora 6 pasdite, 6 mramje, mesha kryesore, solemne, është në ora 12 natës, dhe të nesërmen janë mesh tjera që janë e ditën e krishtlindjes. Dhe besimtarët, disa zgjedhin 2-3 mesh me marrë pjesë, por e rëndësishme është që njërin nga këto mesh të marrin pjesë. Po, rastet kur familjarët për x arsye janë të shtrirë në shtrat, nuk mund të jenë të pranishëm në kishë, te këto raste, si për cilët ai mesazhi i festës në ato familje? E para është se ne, si kishë, meshtartë, sigurisht edhe motrat e kishës, e gjatë kohës së ardhjes, sepse po flasim për krishtlindje, gjatë kohës së ardhjes, ne përveç se kemi përgatitur këtu në ambientet kishtare, ne bëjmë edhe vizitat në për familje ku gjinën të më shumit, të smurit. Dhe aty ndojmë sakramentin e rrëfimit dhe sakramentin e kungimit. Shumë e bukur. Qëndrojmë në prato familje, bisedojmë ata të më shumë, atëherë pjesa tjetër është që janë televizionet, është televizioni syrit që ju jep atë mesajin e festimit, transmiton meshën shenjte, e gjitha ato programet që lidhen me krishtlindje. Ndërsa pas krishtlindjes, fillojmë ne qëjmë bekimin e familjeve. Pra, çfarë më nënkupton kjo? Nënkupton sepse ne shkojmë në përgjitha familjet katolike, ne jemi këtu 8 fretën, franciskan, dhe shpërndami në për familje, për në për zonat ndryshme, bajmë caktimin orarin, lajmërojmë se do vimë, dhe ne derë në derë, gjitha familjet katolike, në fshatra, në qytet, shkojmë i vizitojmë, i bekojmë, lutemi me ta, falendrojmë Zotin për jetën e tyre, në qovë se kanë ndonjë shqetësim, ndonjë vështërsin rrëth jetës, apo gjerat e përdiqme, bisedojmë me ta, dhe kështu pra është ajo lidhshmëria jonë me ta në gjithdo moment. Kështu që ne faktikisht dim gjithçka, çka ka në familje, edhe jetën ekonomike, problemet e jetës, sukseset e tyre, ecin e tyre në gjitha aspekte, shtu që vazhdo në festimi. Duhet ta kemi parasysh se krishtlindja, apo festa krishtlindjes nuk përfundon me ditën e krishtlindjes. Po. Koha e ardhjes dhe krishtlindjes fillon në fillim të dhjetorit, dhe përfundon të djelen pas festës e dëftimit që është me datën 6, dhe të djelen pas është festë a pagëzimit e Krishtit, dhe aty përfundon koha krishtlindjes. Pra, ne jemi në një periudhë festive. 4 të djela para krishtlindjes jemi përgatitje në gjitha aspektet, edhe me ndryqime, edhe me dekorime, ndërsa koha shenjt e krishtlindjes, e koha ma veçanta, fillon në vigjilin e krishtlindjes dhe përfundon në festën e pagëzimit e Krishtit që është të djelen pas 6 janarit. Po, sa janë bërë përgatitjet për natën festive, programi, këngët, natyrisht janë gjërat të cilat pothuajs janë të njëjta çdo vit, mirë po është shumë e rëndësishme që ambientet të jenë së cilin herë më bukur se tjetëri. Po, Gjakova ka artista. Ka dhe fëmi që janë shumë artista dhe unë e shpresoj që kanë vazhdimisht për krahjen e prindërve, sepse ka talenta të mirë, qofshin në këndime, në aktrime, në gjitha fushat e artit. Edhe vitin e kaluar, por edhe në të kaluarën, por edhe këtë vit kemi program për krishtlindje. Faktikisht para 2 jave kemi pas një koncert me këngë të kohës së ardhjes, sepse dallojnë këngët e kohës së ardhjes dhe këngët e krishtlindjes. Sepse vetë fjala na thot ardhje, dikush vjen advent, vjen Krishti. Eja o Zot Jezus, është porosia. Ndërsa në momentin e festimit krishtlindjes ajo është vetë prezent. Dhe para 2 jave kemi pas një koncert të vogël, të shkurt, me mysafir nga Tuzi,
David Dreshaj, cili me një koncert vogël ne ka dhënë interpretu disa këngë të kohës së ardhjes. Ndërsa, natën e Krishtlindjes, kemi një koncert me këngë Krishtlindje, që do të fillon e ora 23:30, pra gjysmë ore para meshes solemne, dhe do të kënojnë dy koret e famullisë. Kori fëmijëve, që ban pjesë prej klasës parë dhe në klasën e 8-9, dhe kori të rritunëve, që janë burra dhe gra dhe rini të rritun, të cilë pashtu do të interpretojnë disa pjesë, dhe pashtu kemi mysafir Martina Lekaj, soprano, tonë nga Rethi Gjakoves, bashkë me Elizabeta Gjokaj, që edhe ato do të bëjnë disa interpretimi, disa këngë. Pra, kemi një përgaditje shpirtënore për kremtimin e meshes solemne. Sigurisht që, e thate dhe ju, janë këngë të njëjta, por nuk janë gjithmonë fëmija njëjtë. Kuptohet, kjo është esenca, që të gjithuar me pas ndryshime. Nuk janë gjithmonë këngëtar të njëjtë. Po. Marim shemull, vitin e kalum, disa nga kori fëmive, janë rritë, kanë kalun kërën e po. Kanë kalun në pjesën tjetër, shumë e bukur kjo. Ose të tjertë kanë ardhë aty, dhe janë ato këngë që janë dëgëzushme gjithmonë e festive, që janë krishtlindjes, po kanë edhe atë knesin kur e ndëgjojmë prej fëmijëve tek nu. Pa. E aqë ma shumë është një knesi e madhe kur prindrit i shojnë fëmijët e tyre tek nu para masës madhe, para besimtarve. Pra është kjo ajo përgaditja dhe në ora 12 natës është mesha e solemne dhe të nesëmën atër sigurisht edhe mesh tjera. Por, ne këtu në Gjakov, përveç kishës famulletare të Shën Pjetrit dhe Shën Palit, kemi edhe kisha tjera, që janë pjesë e kësaj familie, në përfshatra dhe për këto dy ditë të djelen, pas dite dhe të henen, e do të kemi mesh në përgjitha kishat. Kështu që japim mundësi të gjithve, edhe atyre që janë të moshuar, edhe atyre që janë të smurë, edhe atyre që janë mirë, pra kanë mundësi të gjithë marrin pjesë. E gjindemi në kohë festash, Krishtlindje dhe festat e fund vitit, përgjithsisht viti ri e kështu, dhe prezenca fishek zjarëve shumë e pranishme. Sa kujdeseni që gjatë këtyre meshave kryesore, kur frekuentimi njerëzve shumë më i madhë, që edhe në këtë pik të ketë regull në mënyrë që të mos dëmtohet rastësisht në do një fëmi? Jetë është dhurat e Zotit që në ka dhënë Zotit dhe ne duhet kemi shumë kujdesin këtë, të ruajmë, të qmojmë. Ashtë dhe një tradit në poplin tonë që kur lindë një djallë me dhez diqka. Po, fix. Tu të kemi kujdes shumë. Krishti vjen paqë. Krishti vjen me sjell paqën. Dhe ne duhet të gëzohemi në paqë, në qëtësi. Knesia me madhe është që ne të japim mundësi ati të vjen zemra tonë, në jetën tonë. E jo në zhurmë. Ai ka lindë në Betlehem. Në një shpel, në një shtal. Pra është përvojtnu në vendin më të thjeshtë me lindë. Kështu që dhe ne do të kemi shumë kujdes në këtë aspekt. Pra ndaj, edhe gjithë ata të cilët edhe organizojnë fishek zjarë, jo vetëm për festën e Krishtlindjes, jo dhe për festat e vitit ri, po për gjithdo aktivitet, për gjithdo festim, për gjithë qka do të kenë shumë kujdes, sepse ajo në rëndë parë është ndalume që të përdorin fëmija. Do të përdorin të rritun, po kush janë ata të rritun? Jo të rritun edhe, por ata që të kanë pjesë të jetës, gjithmonë të informume dhe pjesa përgjese që është dhe policia, shteti, komuna, pra nuk gocojmë dhe nuk duhet që të përdorin fishek zjarë, armë, gjëra tjera, njerëz të pa autorizuar. Faleminderit. Në raport me Krishtlindjet kudo në botë, sot jetojmë në kohën e teknologjisë dhe shohim lloj-lloj mënyrash të festimeve, se cila më mirë se tjetra. Jemi afër ne atyre zbukurimeve, atyre ndriçimeve, atyre lutjeve të bukura që bëhen këtu në famullin në raport me festimet në botë. Vitet të fundit edhe komuna jonë edhe vendi ynë ka marrë një pamje krejt ndryshe. Kemi disa vendbanime që janë bën atraksion edhe në mediat ndërkombëtare. Fix, keni të drejtë. Gjëja e bukur, gjëja e mirë, sepse tregon atë
edhe civilizimin, edhe traditën tonë, se ne festojmë së bashku, lutemi së bashku, gëzojmë së bashku në çdo aspekt. Kështu që jemi përgatitur mirë. Ne këtu në Gjakov, në qytet, kemi kishën në Shën Pjetër dhe Shën Palit, nuk kemi ndonjë hapësin pak më të veçantë që të bëmi atë dekorimin përpara kishe, por brenda kemi dekoru bukur e mirë. Gjakova është dekoru bukur, mund të them ma bukur që asë njëherë tjetër, dhe përgëzoj gjithë ata të cilët kujdesen për këtë, kryetarin e komunës dhe gjithë bashkëpunëtorët. Atëherë fshatrat do të përveçu që vërtet janë dekoru bukur e mirë. Pjesë e famullisë së Gjakove, sa është Vogova, që atje... Gjithashtu mori vëmendjen edhe shumë të medjave, edhe Vogova. Dhe gjithë që ka është ba me vullnet, pra të besimtarve, të miqve, dhe aty janë shumë interesante që së bashku, e të krishterë dhe musliman. Kjo ishte edhe poenta, ndoshta që mori vëmendje më shumë se rrape. Ajo e festimi i së bashku. Atër kemi edhe fshatra tjera, Pietrushani, Bishtazhini, Doblibara, Novosela, fshatra tjera të cilët gjithdoherë ma shumë e dekorojnë në mënyrë vullnetare. Dhe me ato mjetet ekonomike që vetë besimtarët banorët i mledhin. Ndërsa për ne është, këtë vit është një vit i veçantë për franciskanët. Pse thoni? Sepse ne këtë vit përkujtojmë, festojmë 800 vjetorin e Betlehemit të parë. Shën Francesku i Asizit, themelusi franciskanëve, para 800 viteve në Greqio, në Itali, ka improvizu atë shtalën dhe aty ka marrë bagtitë, dhe ka improvizu Betlehemin apo formën se si kur Krishti ka linë, pra me personazhe. Dhe me Shën Franceskun, hynë traditën e kishës, hynë traditën e të krishterve, edhe kjo ndreqimi, dekorimi, festimi, krimi, improvizimi i Betlehemit. Pra kjo që këtu është dhe me figura, por Shën Francesku i pari e beri me persona, në më thonë, personajet qala. Dhe me njerëz dhe me bakti. Pra, këtë vit kemi 800 vjetorin e Betlehemit. Që nga një vit jubilar i rëndësishëm, gjithsesi. Nëse i kthehemi kohës, kthehemi në retrospektiv, ju personalisht, dikur si i festonit Krishtlindjes, ishin thjesht një besimtar i barabartë me të gjithë, mirë po sot keni një pozicion kur do të keni një rol të dyfisht edhe në japjen e rekomandimeve, këshillave, propozimeve që gjithë shka të shkoj mirë edhe në natën e Krishtlindjeve, edhe në ditët e ardhjes, edhe ato pas. Si i krahasoni këto dy pozicione të rukëtimit tuaj? Unë jam këtu nga rrethi Gjakovës, nga fshati në Voselepër, edhe kujtohet si fëmi, në mëngjes, Nadje, prindi, është shku në malë për të prej buzmin. Po. Dhe, kërë e silë në shtëpi, atë nuk e ka fut brenda. Dikur pak ma vonë, pas dite, e banë të regullimin e tina. E prente në masën që duhej, dhe vendosë të kryqin në njërën kra dhe në kraun tjetër. Në bramje, pra ajë duhet të qëndrën të jashtë. Në bramje, gjysma e familjes, e delin për jashta në borë, kishtë hera që vindë në dhe kujshit fëqint, dhe me atë buzmin hynin brenda, ishte koha para darke. Dhe aty fillon të ajo nata, po vigjilja, festimi i Krishtlindjes, por sigurisht që thashma përpara me agjerim, pra jo përdorimi i produktev të mishit. Dhe ishte ajo darka tradicionale. Pas darke, shkonim në mesh në fshatën në Voselt, kisha Shënrokut, ndërsa Nadje heret, ende pa dalë drita, në fillim faktikisht aty, në përfundim të natës dhe të fillu agimi, u zgjonim dhe banim lamen. Dhe në ishte një ritual me të gjithë familjarët. Po, gjithë familjarët aty, dhe të nesmen po ashtu prapë shkonim në mesh. Dhe është shumë interesant e kjo se kur isha i voglë, kur isha fëmi, pra edhe pëse ishte ftoft, edhe pëse ishte borë, ishte gëzimi madhë aj ritual, aj festimi i asojnate. Por sigurisht që kulminant që është mesha shenjte. Po,
Cili do t'ishte ai, qdo her, se cili për ju është zgjedhni mesajët më të mira për komunitetin, sepse dëshironi që viti pasues deri në Krishtlindjet e ardhshme, gjithë shka të shkojnë mbirë. Mirë po, nga një herë duket sikur nuk shkojnë gjërat ashtu për të gjithë njëjtë. Cili do t'ishte mesazhi juaj drejtuar komunitetit në natën e Krishtlindjes? Porosia e engjëve është lavdi hyjt në lartësitë qiellore e paç njerëzve vullnet mirë mbi tokë. Pra, duhet të kemi paç. Paç me vetvete. Në zemrat tona, në jetën tonë, sepse nëse ti nuk e ke vetvete paçën, atë është pa mundësi t'ia dhurosh edhe dikujt tjetër. Pra, kemi si paç. Si mund ta marrim atë? Si mund ta kemi? Ju e dini më mirë. Po. Gjatë kësaj kohe, të kohës para përgatitjes për Krishtlindje, shpesh herë kam cekt në predikimet e mia këtë. Ne nuk mund t'i themi dikuj eja mysafir, nëse nuk ja japim, nuk ja hapim derën. Duhet me hap derën. Duhet me hap derën për të thënë eja urno, mirë se të pruni Zoti, edhe kështu me radhë. Nuk mosh me thënë dikuj u shqehu nëse nuk jep me hangër. Pra, ne nuk mund të dhurojmë paç, dashni, respekt, mirëkuptim me tjerë nëse atë nuk e kemi në vetvete. E që të kemi në vetvete, duhet ja hapim zemrën Zotit që të vepron në jetën tonë. Pra me një fjalë, ta krijojmë një Betlehem në jetën tonë. Një grazh, një mundësi që Krishti të lind edhe në jetën tonë. Krishti vjen me sjell paqen. Dhe gjithë ata që kanë pranuar Krishtin në jetën e tyre janë të ushqyer me paqen e tina. Dhe ata që janë të ushqyer me paqen e tina, ata që kanë pranuar Krishtin në zemrën e tyre, në jetën e tyre, ata kanë paqen në veten e tyre. Dhe aty ku mbizotron paqja, o gjithçka. Prandaj ne duhet të kemi paq me vetvete, paq në familje, paq me të afërmit, kur këtë kemi, të tjera të vinë një pas një. Pra, është sigurum ajo pjesa tjetër që gjitha kanë marrë. Pra, të kemi paq, mirëkuptim, dashni me njëri tjetrin, sepse festa Krishtlindjes është fest mirësie, fest dashnie, fest paqe, fest mirëkuptimi me njëri tjetrin, e të pajtojmë me njëri tjetrin. Faleminderit shumë. Faleminderit për jush. Urime, vërtet një mesazh shumë frytëdhënës për të gjithë ne, në mënyrë që të punojmë me veten, të sjellim paqe, sepse të tillë duhet të jetë shërbimi ynë. Faleminderit dhe ne i përshëndesim gjithë shikuesit e televizionit Syri. Gjithë besimtarve të krishterë ju urojmë për shumë vjet Krishtlindjen, po dhe gjithë të tjerëve, kushdo që feston në çfarëdo forme, urime e për shumë të mëkëzime. Zoti e bekoft Gjakovën, e bekoft poplin ton, e bekoft botën barë. Faleminderit. E tani, miq të dashur të televizionit Syri, nuk na mbeti gjë tjetër pos nga kjo hapësirë fetare, ngrohtë dhe shumë e dashur për të gjithë ne, t'ju urojmë Krishtlindjet të gjithëve. Paq, mirësi, begati në familjet e juaja, e mbi të gjitha të dhurojmë dashuri njëri tjetrit. Mirëmbeçje.